Rruga Prekalthev, 76 km e gjate, braktisur prej afro 30 vitesh nga struktura shtetërore dhe ku kanë humbur jetën mbi 52 persona nga aksidentet, rikthehet në qendër të vëmendjes nga komuniteti i Dugagjinit dhe biznesmeni që jeton në Shtetet e Bashkuara ndu e ftoni për tu asfaltuar. Në takimin e organizuar për këtë qëllim, ku morën pjesë edhe drejtues të bashkisë Shkodër, janë ftuar donatorë të ndryshëm që dhurojnë fonde për këtë rrugë, e cila përshkon një ndër zonat më të bukura të Shqipërisë dhe me shumë burime të larmishme për zhvillimin e turizmit në të gjitha stinet e vitit. Unë kërkoj mbështetjen e të gjithë biznesmenëve të Dugagjinas, të gjithë dugagjinësve në rradhë të parë, domthonë që sa të kenë mundësi për të kontribuar për të rrugë, t'ja nisim ne si komunitet. Dhe pastaj, e dihet se kur të ne të bashkohemi dhe të bëjmë një farë, si thuash, një pjesë të atë në parëve, edhe qeveria do të marrë ndanim që të bashkohet me ne për të animuar për të bënë atë rrugë të Dugagjinit. Vetë biznesmeni ftoni ka ofruar 20.000 euro, ndërkohë që edhe 1 milion lek janë premtuar nga deputeti Sterkaj. Synohet që të sigurohet kështu 20% e fondit me qëllim që pjesa tjetër të financohet nga buxheti i shtetit dhe fondi shqiptar i zhvillimit. Komuniteti Dugagjinit arrin në 20.000 banor dhe pavarësisht se një pjesë e tyre janë në emigracion, u bë thirrje që asnjëri të mos mbetet pa kontribuar. Gjatë këtij takimi nuk munguan as debatet lidhur me fatin e fondeve ndër vite për këtë rrugë, me të cilat janë bërë abuzime. Por këtë u ngrit edhe një komision, i cili në mënyrë të dokumentuar dhe transparente do të administrojë të gjitha fondet që do durohen për këtë segment rrugor.